Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se takohemi në Argument. Do të flasim sonte për arsyet se pse po ngec miratimi i ligjit për mbrojtje të popullatës nga sëmundjet ngjitëse së bashku me pakot paraprake të propozim masave qeveritare të rekomanduara sigurisht nga Komisioni për sëmundje ngjitëse, apo bëhen kalkulime politike nga grupet parlamentare në kuvend dhe blerje kohe, aq më tepër kur vendi çdo ditë po përballet me shifra alarmante të infektuarve nga pandemia e COVID-19, si dhe me numër të madh të vdekjeve. E derisa qeveria dhe Komisioni për sëmundje ngjitëse po bëjnë përpjekje të vazhdueshme për të gjetur zgjidhje të reja, parlamenti ynë, siç duket, ende po vazhdon me luftën politike të llojit ne dhe ata, duke pa mundësuar kuorum për mbajtje të seancës dhe madje edhe me çmim që të mos miratohet me kohë edhe një ndryshim në ligjin siç është ky i fundit, i cili ka për qëllim ruajtjen e shëndetit publik. Do të flasim edhe për një dilemë tjetër, sigurisht e lidhur me pandemin dhe me funksionimin e kuvendit, e cila po imponohet së fundmi sigurisht, është kërkesa e shumicës parlamentare për të gjetur metoda alternativ për të mos u ndërprer funksionimi i kuvendit. Sa pandemia si nevoj imediate imponon punën online në kuvend, sa është funksional legislativi ynë. Në studio sonte flasin dy deputet, njëri nga shumica parlamentare dhe tjetri nga opozita shqiptare. Në studio kam zotin Arber Ademi, deputet nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Mirëmbrëma dhe mirëseardhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe Syria Rushiti, deputet nga koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa. Mirëmbrëma, zoti Rushiti, mirëseardhët. Mirëmbrëma dhe mirësugjet. Atëherë, zoti Ademi, çfarë ndodhi për sot? Ishte paraparë që në rend të ditës të vihet në diskutim ndryshimet e ligjit për mbrojtje të popullatës nga sëmundjet ngjitëse. Një ligj i cili sigurisht që pritet jashtëzakonisht shumë nga institucionet e vendit për të ndikuar apo për të menaxhuar situatën dhe edhe nga vetë ne si qytetarë. Çfarë ndodhi, pse nuk u vu në rend dite? Qa ishte arsyeja? E vërtetë është se nga ana e qeverisë është dorëzuar ky akt ligjor, që i njëjti miratohet nga ana e kuvendit me procedurë të shkurtuar, nga ana e opozitës edhe në koordinimin deri tek kryetari i kuvendit, pra është kërkuar, është sugjeruar se ka nevojë për konsulta shtesë, që materia që e rregullon ky ligj, i cili duhet miratohet në procedurë të shkurtuar, ta analizohet, të shqyrtohet nga anë e tyre dhe sigurisht se kryetari i kuvendit me njerë me të pranuar aktin ligjore ka distribuar të deputetët e kuvendit, po një kosisht edhe ka ku ka lënë kohë shtesë nevojshme opozitës që një njëti akt ligjor të shqyrtohet. Unë shpresoj se temë diskutimi në koordinimin e ardhshëm të jetë akti në fjalë ligjor dhe se në seancën e 27 tetorit i njëjti edhe të parashihet në renditje edhe për të njëjtin të diskutohet, të shqyrtohet, të analizohet dhe në fund edhe njëjti edhe të miratohet duke patur parasysh nevojën imanente, po do të edhe domosdoshmërinë e institucioneve që të përballen më mirë me të gjitha sfidat që janë rrjedhoje COVID-19. Pra, a ka nevojë që të shqyrtohet akti ligjor? Sigurisht se ka nevojë, prandaj edhe ky veprim i kryetarit të kuvendit është në këtë funksion, në mënyrë që të gjithë deputetët e në këtë rast të opozitës të njihen më mirë, të analizojnë përmbajtjen e dispozitave të cilët ngërthehen apo janë të inkorporuara në këtë akt ligjor dhe për momentin nuk shoh asgjë të keqe me një veprim të këtill, duke shpresuar se nuk do të kemi prolongime të pa arsyeshme, po përkundrazi për këtë çështje dhe çështje të tilla të ngjajshme që uroj të jenë sa më pak,
do duhet që të kemi një konsensus e një aleancë në mes partive politike që ushën blokët pozitar apo opozitar në mënyrë që të përballemi më lehtë, më mirë, më me efikasitet, në mënyrë më efektive e ekspeditive me gjitha këto sfidat me cilë për përballemi si shoqëri. Bukur e thoni se duhet pa tjetër që të gjejmë një konsenzus dhe që të miratohet ligji, sepse është imediat apo është i domosdoshëm dhe të gjitha këto, me gjitha to, propozim ligji është dorëzuar qysh në shtator, është në procedurë, është në kuvend, por asësi të arrit deri në bangat e deputetve, do të thoja, pse deri më tani nuk keni bërë një shqyrtim për të njoftuar me ligjin, dhe më pas edhe me masat e qeverisë, sidomos pakot e fundit dhe të parafundit që janë dorëzuar, sigurisht që kërkojnë në ndërhyrje ligjore, sepse a mendoni se jeni vonë pak, sepse çdo ditë po ndryshon situata epidemiologjike, është e dini edhe ju shumë e rënduar. Vetëm dje kishim 12 viktima fatkeqësisht nga kjo sëmundje, ndërkohë që numri i infektuarve, shifrat janë alarmante, kapacitetet e spitaleve janë të stërmbushura. Pse prisni? Sigurisht se për këtë akt ligjor nevojitet konsensus. Mirë po, miratimi i aktit ligjor nuk i pengon apo i kufizon institucionet e sistemit për të kryer të gjitha aktivitetet preventive nga COVID-19. Po me gjitha të, miratimi këti akti ligjor është vlerë e shtuare, e ndim substanciale, e esenciale për institucionit sistemit për të përballur në mënyrë edhe ma sukseshme. Ndërsa sa i përket për masave të cilat janë pjese pakos së katërt të ekonomike, ato parashien edhe me rishikimin e buxhetit që është në procedure sipër, që njëjtit miratohet nga kuventi, shpresoj se deri në ditën e njëjtë përfundoj debati në Komisionin për Financim dhe Buxhet dhe realokimi apo rebalansi, rishikimi i buxhetit do të jetë ditën e martë së bashku me këtë akt ligjor për cilën po flasim ne sot. Prandaj është e rrugës edhe në situatat këtila kur nuk kemi oficialisht të shpallur gjendjet jashtëzakonshme, për arsye se përmundoj gjendja jashtëzakonshme oficialisht e shpallur nga presidenti i vendit në qershor edhe me njerë koincidoj me fillimin e fushatës zgjedhore, pra jemi detyruar që të ndjekim këtë rrug e cila është e parapar me kornizën aktuale kushtetuse e ligjore, në mënyrë që parlamenti të ketë të drejtën targën e sjelljes së akteve ligjore e jo qeveria me dekrete me fuqit ligjit të njëjtën të bëj. Para se tu tjeja për zotit Rëshiti fjallin edhe një pyetje, një ndërhyrje, do doja data 27, pse data 27, pse jo nesër, pas nesër, pse nevojtet ka që kohë, temi opozitës për ta shqyrtuar këtë ligj, apo është në pyetje që është ja e kuorumit, ndoshta sepse me datë 27 pritën që të kthehen edhe dy deputetët e shumicës që janë në izolim, ka të bëjë edhe me këtë? Jo, për hir të vërtetës do duhet të jemi korrekt, po të mos ishte konstruktiviteti opozitës në këtë periudhë edhe pjesëmarrja e tyre edhe fizike në seancët e qeverisë, do të përballeshim me problemet e sigurimit të kuorumit. Një nga rastit e këtila, shembujt e këtila, është edhe seanca e sotme, ku kishim ndeshje në orare, në ndërkohë Komisioni për Çështje Evropiane organizoi shqyrtim publik me kërkesë edhe të opozitës për të shqyrtuar ligjin për antidiskriminim, ndërsa në të njëjtën kohë mbahet edhe seanca, po jo vetëm sot, po që nga momenti kur dy deputet të mazhorancës mungojnë për shkak infektimit me COVID-19, e kemi patur opozitën prezente, edhe në seancat plenare, po edhe në seancat e komisioneve përkatëse, dhe kështu që nuk ka patur ndonjë problem dhe nuk është çështje e kuorumi, po është çështje e cilësisë së dispozitave dhe të paturit nevojë për të shqyrtuar përmbajtjen e ligjit nga opozita, veçanërisht nga opozita Maqedonase e VMRO-së.
Zoti Rëshiti, çfarë mendoni ju, a duhet më shpejt të miratohet, a do mbështesni ndryshimet ligjore në ligjin i cili duhet sot të ishte, po ja që nuk u vu në rend të ditës. U trumbetua aq shumë që sot do jetë pritej, por nuk ndodhi një gjë e tillë. Është qartë se situata përndoa ditë ditës dhe nevojiten masa preventive për të përballuar me efektet negative të rrënjosjes që shkakton koronavirusi. Mi po unë do duhet pak të përmirësoj se ky ligj nuk ka qenë planifikuar për seansat. Seansa sot është akorduar mes koordinatorëve që para një jave, është saktuar kjo seans me ato pika të rendit ditës që janë para parës në seansën për sot, por pa ligjin për... Po u tha më pas se do të shtohet si pikë rendit ditës. Dhe pikërisht dje kam qenë prezent në mbledhjen koordinative të kryetari i kuvendit në cilësinë e zëvendës koordinatorit dhe unë kam pas një kërkesë parashtruar nga partia dhe koalicioni jonë bashkë me alternativën për një pikë të re të rendit ditës që ka të bëjë me ndryshimet në kodin zgjedhor konform rezultateve të fundit të zgjedhjeve dhe të përmirësohet ose të zëvendësohet antari komisionit qytetëror zgjedhor me propozimin që do të vinë nga koalicioni Aleancë për Shqiptarët dhe Alternativa dhe në koordinim arsyetimi dhe justifikimi pse nuk duhej të futej për këtë seans është se koordinatorët një javë parë janë marrë rish që kjo seans të mos zgjerohet me pika të tjera në mënyrë pasi që bëhet fjalë për çështje më shumë teknike, jo të një rëndësie të madhe politike të kësaj seanse. Kjo seans të fillojë dhe të përfundojë, të mos mbetet e hapur dhe e kuptoj për faktin sepse ka shumë seanca në kuvend që janë hapur, por akoma nuk janë mbyllur sepse janë çështje të cilat nuk kanë kemi arritur të trajtojmë. Dhe natyrisht, më pas erdhi informacioni se insistohet nga ana e qeverisë që sot të futet në rendite kjo pikë që ka të bëjë me ligjin e fjalë, kurse unë kam insistuar bashkarisht që ose thyet ky parim, ta ne kemi insistuar që ose thyet ky parim, atëherë ta fusim edhe ligjin për ndryshimet në kodin zgjedhor. Natyrisht këtu problemi më të madh e ka bërë VMRO ndërkombëtar që nuk ka dash sot të shqirtohet për me arsyetimin si që tha edhe zoti Ademi se ata kanë nevojë për ta rishqirtuar edhe mtej ligjin. Ka pas vërejtje më duket edhe për procedurën e shpejtuar për një ligj kaq të rëndësishëm. Dhe natyrisht edhe ne jemi pajtuar me atë që mirë është domthonë ligji të rishikohet edhe një herë dhe nuk është ideja dhe esenca vetëm të sjellim ligje në shëritin e shpejt. Por ato ligje të shqirtohen mirë edhe nga opozita dhe opozita të japë kontributin e vetë në përmirësimin e tekstit të ligjit. Realisht unë ligjin nuk kam arritur akoma ta lexoj, mbasi veç u morën vesh prej dijes se nuk do të jetë në rendite dhe besoj se brenda javës por edhe ekspertët tan të fushës ekspertët që njohin rreth anës dhe problematikat shëndetësore do ta thonë edhe fjalën e vet, dhe gjithsesi ne do të jemi konstruktiv, por gjithsesi do të kontribuojmë edhe në përmirësimin e tekstit të ligjit, ashtu si është edhe roli i deputetit për mes amandamenteve në Komisionin për Shëndetësi. Atëherë, zoti Ademi, sa mendoni që do të arrinë efektet e duhura miratimi i këtij ligji? Po ai ka masat e duhura brenda, a nevojitet diçka apo është diçka diskutabile, le të themi? Po, mendoj se institucionet e vendit tashmë duke patur parasysh se një kohë pak më të gjatë disa mujor që po përballen me sfidën e COVID-19 që sjell gjitha sfidat me vete, kanë parë boshllëqet e kornizës juridiko-ligjore aktuale dhe kanë arritur që ti detektojnë të gjitha këto boshllëqe dhe kanë arritur që me formulimet konkrete në dispozitat e propozuara, në këtë propozim ligjë të përfshin të gjitha këto çështje, në mënyrë që të përballen më lehtë dhe se sigurisht se edhe ekspertët e fushës po japin vlerësimet dhe do të japin vlerësimet, po dhe debati i cili do të zhvillohet në kuvend do të jetë në këtë funksion në mënyrë që të kemi formulimet më të mira, dispozitat më cilësore, dispozitat të cimet cilët do të përmirësohet të gjendja dhe do të lihet fushveprim kapaciteteve institucionale për të përballur në mënyrën më të lehtë mundshme. Andaj
nuk du të paragjykoj, prejudikoj se si dhe në çfarë forme do të zhvillohet debati sa i përket këtij propozim ligji, po është domosdoshme që i njëjti të miratohet nga kuvendi, po është domosdoshme dhe këtë nuk e mohon të paktën deklarativisht askush. Në përgjithësi. Po mendoj se kërcënimi që po na kanoset çdo ditë, në çdo sekond, në çdo minutë, na ka bërë të gjithë sensitiv dhe ka ngritur vedijen kolektive, jo vetëm në legislaturën aktuale, po në mbarë shoqërinë, që të krijojmë një konsenzus në drejtim të miratimit të dispozitave më të mira ligjore sa i përket kësaj materie. Dhe se pres që me konsenzus këtë akt ligjor edhe ta mbështesim. Unë nuk kam dyshim. Do të rishiti dhe mbështesni ju si opozitë shqiptare? Thashë se ne jemi duke shtuar ligjin dhe varës dhe mbështetja që po, do të japim në ligjit, mbështetja që do të japim në ligjit, ne do të varet edhe nga debatet që do të zhvillohet, po do të varet edhe nga pranimi i vërejtjes dhe amendamentet që do të shtrojë opozita. Me gjitha to, a keni kështu qasje pozitive në këtë drejtim? Jemi të interesuar për të miratur një ligj i cili do të jetë funksionale dhe i cili do të jetë në funksion të parandalimit të keqësimit situatës si rezultati i pandemisë. Fatkeqë duhet temi se pasojat e pandemisë janë rënuksë, si në mos për vendin tonë, dhe gjitha parametrat flasin se ne e qëndojmë shumë bas rajonit, vendet rajonit, dhe jo vetëm për nga numri i të infekturëve, sepse mund tjetë e qështi relative, shpesherë dhe më thonë përfaqësuesit të pozitës kanë ditë të justifikojnë me këta me numrin e testeve, dhe ne që se pranojmë ato si fakt, sepse sa më shumë teste, testime që bëhen, a që mi madhë deli numri i të infekturëve, por nuk ka kurfar justifikimi të numri shumë i lartë i rasteve të pas që përfundojnë tragikisht të mëndë. Realisht e ju si opozit, keni thonë që do të mbështesni një li që është në të mirën për mbrojtje në shëndetit publik, me gjitha do keni shfaqur dyshime për punën e Komisionit për sëmundjen gjithsesi, ku janë ato dyshime? Kemi vërejtjet në punën e Komisionit gjithsesi, por ne më shumë jemi të interesuar tash pas të flasim si deputet, që roli i kuvendit në këtë aspekt jetë pak më i madh, sepse ne kemi përvojë nga e kaluar kur kishim një kuvend të shpëndar, nuk kishim kuvendin asë për të përcjell situatën me koronavirusin, asë për të shpallë gjendet e jazakonshme. Po ja që tani është kuvendin dhe prapë nuk funksionon, nuk është azhurat sa duhet. Jo vetëm në sjellën e ligjeve, por edhe në mbikëqyrjen e zbatimit ligjeve dhe mbikëqyrjen e punës të Komisionit përkatës dhe Ministrisë përkatëse. Në më të në këtë drejtim do të jemi tash më vigjilent dhe të përcjellim hapat dhe në teshme a do të zbatojt ligje dhe a do të zbatoj pikrishtë a i që propozohë në këtë rast. Qoftë Ministria e Shëndetësisë, por edhe Komisioni për Sëmundjen Gjithse. Pse thoni që keni dyshime në punën e Komisionit për Sëmundjen Gjithse? Por dyshimet vinë nga shifrat, flasin nga shifrat, sepse ndoshta edhe masat që janë marrë këtu nuk kanë qenë adekuate. Ne do të kthehem pak më herët nëse do të flasim, sepse çfarë dashën ndërmirë sipas jush, sepse ne nuk kemi qënë në atë kohë deputet aktiv në kuvend, kuvendit që njështë e shpërbërë, por si subjekt politike kemi përcjell me vëmendjet madhe, dhe më thëmë prej fillimit paraqitjes pandemis, dhe mendoj se kemi qënë mjaft konstruktiv në atë fazë. Kemi qënë konstruktiv dhe aktiv. Kemi përshëndetur ndonjë mas që ka qënë për të përshëndetur atërë. Kemi mbështetur edhe shpallin e parë të gjendjes jashtëzakonshme, pavarësisht që ndodhi nga presidenti, sepse kishim kuvend të shpërbërë. Kemi dhënë edhe sugjerimet tona, në kohë, por kemi dhënë edhe kritikë. Edhe vendimet e presidentit për shpalljen e gjendjes së zakonshme nuk gjejnë dot hapsirë për të miratuar, edhe është për të diskutuar për të diskutuar gjithsesi, por gjithsesi edhe kemi dhënë edhe vërejtje tona në disa masa që nuk ka gjendë. Dhe më të një, ju i keni për cjellur, për çdo ditë paraqitje tona publike si partia tërë. Dhe e fitoj një përshtypje se zakonisht masat që ka marrë edhe qeveria të sugjeruara nga Komisioni për Sëmundjen Gjithse në fillim kanë qenë të vonuara, dhe më thënë, dhe që se këtu është tëjmë edhe faktin se në këtë periud ne kemi pas edhe zgjedhje, në kohë zgjedhje mundësia e shpërdarjes të virusit ka qenë jashtë zakonisht e madhe, sepse shumë subjekte edhe nuk i kanë respektuar protokollet e
Po, me gjitha to numri nuk është rritur atë sa tani që janë shifrat alarmante. Është një gjë që është paralajmëruar edhe nga institucionet. Është një trend botëror, jo vetëm këtu te ne, domethënë është paralajmëruar se vjeshta do të jetë vala e re e shpërndarjes së koronavirusit. Ju e dini se ne kemi shpallë gjendje të jashtëzakonshme në rrethana kur kemi pas me dhjetra të infektuar, muajit prej mesit marsit deri në para fillimit të fushatës. 10, kemi pas 30, 40, 50 raste, kurse sot kemi 10 fish më shumë, që thotë se situata është më alarmante dhe kërkon gjithsesi një qasje shumë më serioze për ta tejkaluar. Po qartë, me gjitha to nuk mu përgjigjet, para zgjedhjeve keni qenë shumë të zhurmshëm në kuptimin e të gjitha, le themi, të gjitha proceseve të cilët ju keni konsideruar se nuk shkojnë ashtu siç duhet, përfshi këtu dhe menaxhimin me pandeminë, prandaj dhe kërkuat që zgjedhjet të mbahen në verë ashtu siç kërkoi dhe opozita maqedonase. Dhe tani mbas zgjedhjeve më duket sikur nuk jeni aq aktiv në kuptimin e asaj për dallim nga opozita maqedonase, për shembull çdo ditë kanë nga 3-4 pres konferenca për menaxhimin e keq me pandeminë apo për çdo kuvendit para zgjedhjeve rolin e ka marrë domethënë partia përmes paraqitjeve publike e pres konferencave dhe tash debati është zhvilluar kryesisht në kuvend dhe ju e dini se ka pas miratime të ligjeve të tjera që kanë qenë me rëndësi të jashtëzakonshme për që lidhen ngushtë edhe me çështjen e koronavirusit. Kemi pas ligjin intervenimet në ligjin për arsim, deputetët e Aleancës për Shqiptarët kanë marrë pjesë në diskutimet rreth ligjit, kanë propozuar edhe amandamente, por siç e dini për shkak të disa problemeve që u paraqitën me respektimin ose mos respektimin e gjuhës shqipe, nuk arritën që të mbrojnë ato amandamente, dhe ato amandamente ishin mjaft cilësore, sidomos kishin të bëjnë me ndihmës të familjeve në nevojë të për ta tejkaluar nga skamja, sidomos situatën me këtë çështje dhe sidomos ishin para parë edhe furnizimet të familjeve në nevojë me IT teknologji sepse është pamundur ti të promovosh një platformë për mësim në distancë kur nxënësit tonë nuk i kanë kushtet për ta përcjellë ata dhe ministri i Kopjeve ne këto pasoja i patëm edhe në vizitorin e dytë vitin e kaluar të cilin lirish mund të shpallim se realisht ishte i dështuar si tilë, po ne për arsye politike i mbyllëm si të thamë hajta të i kalojmë duke shpesur se viti i ri do të na gjejmë më i përgatitur, viti i ri shkollor gjithsesi, dhe përsëri po ballafaqohemi me peripecitë dhe problemet e njëjta. Zoti Ademi, ministri Filip Çe dje tha që këto ndoshta janë masat e fundit që mund të ndërmerë qeveria dhe komisioni për sëmundjen gjitse. Nëse edhe këto nuk japin rezultate, atëherë mund të bisedohet dhe të mendohet edhe për orë policore. A jeni dakord, a jeni në një vijë me këto prononcim të ministrit? A mendoni se menaxhimi me Covidin deri në këto momente ka qenë si duhet, pak të nga ana e institucionet? Me të vërtet pa ka rëndësi se personalisht ta pajtohem apo nuk pajtohem. Po flas si grup parlamentar. Po edhe personalisht, se si do qoftë atë opinionin e grupit parlamentar e përbëjnë antar të grupit parlamentar. Po, në cilësinë e zëvendës koordinatorit për shembull, pse? Duke ndarë opinionin ton personal mund ndikojmë në formësimin e opinionit dhe qëndrimit pozicion. Po pak a shumë dini qëndrimet me njëri tjetrin, nuk është Po ajo çka është më rëndësi, të them. Edhe me shembuj konkret, po e them. Pak rëndësi personalisht ka se a pajtohem, a nuk pajtohem, më shkon për shtati, nuk më shkon për shtati. Një vlerësim që e bën një komision profesionistësh. Mund mos pajtohem edhe ka pa të raste që nuk jam pajtu në pozicionin tim para prak si Ministri i Arsimit dhe Shkencës. Madje edhe personalisht në një prej seancave të tyre, një mëngjes të hershëm, kam marrë pjesë dhe i kam shtruar argumentet e mija me qka kam mendu se ata e kanë gabim, me gjitha të edhe në opinion, edhe para opinionit kam thënë se ne dëshirojmë që të organizojmë mësimi, ku ishim të mësimi me pjesëmarrje fizike, duke ditur se kjo mënyrë e organizimi dhe realizimi procesit arzimon nuk ka alternativë, dhe gjendja epidemiologike nuk është e njëjtë në mbarë teritorin e shtetit, që une thosha kështu, ndërsa komisioni të kundër të në pohonte, duke edhe në shemboj të Pehçevës, Berovës, qyteteve tjera, që edhe nuk ka numër të madhë në zënësve, po edhe nuk
ka patur në momentet kur kemi biseduar për këtë çështje të infektuar. Dhe aso kohë si rezultat edhe i pjesëmarrjes time edhe argumenteve të cilët i shtruam aty u devijua nga pozicioni fillestar i komisionit se gjithçka të organizohet online edhe procesi arsimor pa kurfar përjashtimi jo nga klasa e parë deri në tretë jo në shkollat periferike me numër të vogël nxënësisht në paralele me numër të vogël paralelesh në nivel shkollash e kështu me radhë mirë po edhe atëherë kur nuk më ka pëlqyer edhe ky një farë ta qujmë propozim kompromisi midis qëndrimeve të mia dhe ministrit Filipçe, kam thënë se nuk është koha për kryenëqësi, nuk është koha për veprime tekanjoze, nuk është koha që t'jemi edhe në demonstrojmë veprime arbitrare, të një anshme, pa mbajtur llogari për fotografinë e përgjithshme dhe pa trajtimin e gjitha aspekteve të nevojshme. Andaj, edhe në një propozim të këtill eventual që mund vi nga Komisioni për mbrojtje nga sëmundje ngjitëse me siguri duke ditur rrethanat se si shkon do të diskutohet fillimisht në grupin e krizës e më pastaj edhe në qeveri dhe kam besim të plot të paktën të ministrat që i njohë edhe personalisht se nuk lën pa u analizue, pa u shqyrtu katërciporisht çfarë do lloj propozimi i cili mund vi nga Komisioni për sëmundje ngjitëse. Pra, si pas jush që mos të zgjasim shumë, a është menaxhuar situata me pandeminë deri në këtë moment të situatë? Shikoni, gjithherë mundet më shumë edhe gjithherë mundet më mirë. Po, sepse kjo nuk është lojë, nuk kemi një pandemi paranesh të pavarësisht se po merë edhe jetë njerëzisht çka bëjmë, pavarësisht se çfarë rezultate shënojmë, edhe hipotetikisht ta marrim me një lojë futbolli në nëse i shënojmë 5 gola dhe 5-0 fitojmë, mund të ketë dikush që thotë pak keni fitu, se vetëm 5 gola i keni dhënë, keni mund të jepni 10 apo 15 të tjerë, edhe në këtë rast, a ka vend për kritika, për këshilla, qëllimie, sigurisht se ka, shoshqetësues numri i lartë i vdekshmërisë si rrjedhoi e virusit korona, ka patur momente të mira me një numër të vogël të infektuarish dhe njëkohësisht me një numër të madh të shëruarish, po gjithsesi duhet besojmë në institucione, mos të minojmë punën e institucioneve, mos të obstruksionojmë punën e institucioneve, por për kundrazi të japim kontributin ton, aq sa mundim edhe aty ku jemi, në mënyrë që të dalim nga kjo situatë. Si është menaxhuar zoti Syrian deri më tani situata me pandemi? Se shifrat janë a jeni dakord me zotin Ademi? Se si është menaxhuar situata me koronavirusin dhe mendoj se fillimet e para kishte një fazë kur kishte një trajtim pak dhe një shqetësim serioz në lidhur me menaxhimin, pavarësisht kapaciteteve të jo të mjaftueshme të Ministrisë së Shëndetësisë, pavarësisht faktit se koronavirusi na gjeti në një sistem shëndetësor të rënuar, po deri diku, deri në periudhën kur çështja me pandeminë u vendua në funksion të zgjedhjeve parakohshme. Dhe atëherë fillon kalkulimet. E dini jo, nevoja për shpallë gjendjet e jashtëzakonshme, nevoja për të shtyrë zgjedhjet, diskutimet me atë se a duhet mbajnë zgjedhjet në fund të qershorit, apo mbajnë vjeshtë, apo mbajnë nga mezi i korrikut. Dhe faktikisht këtu mendoj se u humbi trendi i parë i ballafaqimit si duhet me problemet e koronavirusit. Dhe sot jemi në këtë gjendje në cilën jemi dhe unë e përmenda që para që faktikisht ne jemi lider në rajon për shkak nga numri i rasteve të vdekjes, ose rastet që përfundojnë tragjikisht nga koronavirusi dhe këtu kam disa të dhëna, pavesh vendi ynë është lideri i rajonit me 780 raste të fundit që sot vetëm për interesat personale publikuan disa të dhëna sot që kurse kemi malin e zime 240 Serbinë e cila është 4 herë më e madhe ka 846, kemi Kosovën me 653, Republika e Shqipërisë me 457, Bullgaria pak avanson këtu me 1000 diçka, por mos safrojmë se është një vend i cili ka 4 herë më të madh numrin e banorëve se Republika e Maqedonisë së Veriut. Dhe pikërisht këtu janë shqetësimet, dyshimet tona në punën
e komisionit, po edhe në punën e institucioneve shëndetësore në trajtimin e mirëfillit të pacientëve, në krijimin e kushteve, dhe sidomos e kaluara që gjithmonë kemi thënë se ky vend pak ka bërë për shëndetësinë, ky vend e ka shkatruar sistemin shëndetësor, vite të tëra nuk është investuar, bile dikur edhe me paragjykim dhe tendenca që të përforcojnë sektorin privat në këtë veprimtari për të kënaqur apetiteve të oligarkëve të kohës. Dhe sot jemi në këtë gjendje në cilën jemi, në pakufër kushte elementare për të trajtuar pacientët me sëmundjen gjithse. Pra sipas jush, problemi qëndron në mënyrën e menaxhimit në praktik dhe jo në ndërhyrjet ligjore. Po kryesisht në praktik, po atë ndërhyrjet ligjore ndoshta si kanë dhënë efektet që ka prit qeveria, sepse e dim që parlamenti ishte i shpërndar dhe ligjet silleshin me dekrete nga ana e qeverisë në fushit ligjit. Zotë Syria, keni kërkuar nga shumica parlamentare që të diskutoni, që të merrni pjesë dhe ju në qoftë edhe me masa politike apo me ide politike, qoftë edhe me kuadro, le të themi, të merrni pjesë në ato komisione ku merren vendime për të propozuar. Gjithsesi, dhe më thonë, ne jemi të hapur për të diskutuar. A keni kërkuar? Një ndër çështje që jemi duke diskutuar është që ndoshta edhe komisionen për sëmundjen gjithse të mos e zgjidhë ministria e shëndetësisë, po të dalë nga parlamenti, ku do të marrë rol më aktive dhe opozita që të ketë njerëzit e vetë dhe detyrimisht do të ndajmë edhe përgjegjësinë. Dhe kur jemi këtu, problemi është pak më i madh në këtë vend, nuk është vetëm shëndetësor, dhe ne do dalim ndoshta edhe te tema tjetër që ju e përmendët lidhur me paralajmërimin për punë. Po, sigurisht, sepse kjo pandemi nuk ju kursen as juve si legislativ. Problemi këtu nuk është vetëm shëndetësor, por është problemi i thellë, një krizë thellë politike. Gjithsesi të shkaktuar edhe nga gjenda aktuale, në më thonë, kriza shëndetësore dhe pasojë saj edhe kriza ekonomike. Dhe në raste të tilla, mendoj se çështjet zgjidhen duke të hapur një debat më të gjerë mes faktorëve relevant në vend, me gjithë subjekteve politike që bashkërisht të gjithë, jo vetëm që të japim sugjerime dhe propozime, por bashkërisht edhe të marrim përgjegjësi për të dalë nga kjo situatë. Dhe ne nuk do dalim as shlet nga kjo situatë, as edhe kur do konstatojmë se koronavirusi ose pandemia ka marrë fund, sepse pasojat sociale, ekonomike do të jenë të rënda dhe do duhet një kohë gjatë që vendi të dalë nga këto pasoja. Prandaj mendoj se çështën duhet ta shqyrtojmë shumë seriozisht, gjithë si faktor relevant në këtë vend, sepse një qeveri pa edhe me një mbështetje të brisht të tillë, po tregohet se nuk ka kapacitete për ta menaxhuar vetë krizën, pa një rol kyç dhe të rëndësishëm edhe të opozitës në marrjen e përgjegjësive. Sigurisht. Siç e thash që parë, pra kjo pandemi nuk e kurseu as kuvendin. Për momentin janë dy deputet nga shumica parlamentare të infektuar apo rezultojnë pozitiv. Një deputet nga opozita. Dhe një deputet nga opozita maqedonase, nga VMRO. Dy nga opozita, një nga opozita. Po, tre deputet rezultojnë të prekur nga virusi korona. Atëherë, po shihet se kjo pandemi, zoti Ademi, po reflekton edhe në punën e kuvendit, aq më tepër që jeni një shumicë ngushtë, aty nuk ka diskutim, por me gjitha to, si mund të kalohet kjo situatë dhe që të mos ngjecë funksionimi i kuvendit. Shpesh jemi dëshmitar që ajo beteja politike mes subjekteve, opozitë dhe pushtet, vazhdon në kuvend, pavarësisht situatës që është imediate, si që thash me pandemin, dhe ndoshta na imponon të gjithve që të ndryshojë mënyrën e funksionimit, mënyrën e sjelljes, mënyrën e jetesës e të gjitha këto. Po siç duket, kuvendi, nuk e di, keni propozuar dy ide janë në tavolin, por nuk e di, a keni diçka me shkrim në këtë drejtim, a keni punuar diçka me shkrim për ta njoftuar thjesht palën tjetër me ato se çfarë doni ju si BDI kërkoni që seancat të mbahen të gjitha online apo në të rësi Versale, si dhe mëja kërkon pjesërisht, a keni ratë pak të ndakort ju si partner koalicionin në të drejtim? Jo, nuk kemi barikaduar në pozicione qëndrime. Sepse dolen dy qëndrime dolen partijake, brenda një dite. Po, ne në ratë parë duhet konstatojmë gjendjen në cilën ndodhemi, edhe pse nuk ndodhemi në gjendje të jashtëzakonshme, oficialisht të shpallur, ne jemi në vetë tona të jashtëzakonshme. Ja, sot qeveria ka
i ka vënë dritë jeshile propozimit të Komisionit për sëmundjen ngjitse që të gjitha administratat, qoftë në nivel qendror apo në nivel lokal, të funksionojnë online ose me rotacion. Ose me rotacion varësisht nga karakteristika apo themi në ato propozimet e mëparshme që ishin nga marsi në prilli i këtij viti. Dhe përderisa ministri nuk përjashton mundësinë nëse situata epidemiologjike nuk përmirësohet, nuk përjashton mundësinë edhe orës policore që do të thotë se atë që deshta me thonë edhe pse më i madh i të edhe pse nuk kemi në gjendje jashtëzakonshme oficialisht të shpallur, ne jemi rrethonat jashtëzakonshme, rrethonat jashtëzakonshme po funksionon edhe ku vendi me protokole dyveçanta dhe korniza juridike, kushtetuese, ligjore apo normative, sido që ta quajmë, se kemi edhe dispozita edhe në kushtetut, po kemi edhe rregulloren e punës kuvendit, nuk parashet dispozita të parafërta, të precize me çka e rregullon çështjen e punës së kuvendit në rrethonat e jashtëzakonshme. Prandaj një kornizë e tillë, një korpus i normave të tilla do duhet miratohet nga kuvendi. Ai që mund vinë punë në kuvend duhet i mundsohet e drejta që të vijë të punojë. Ai që nuk mundet të vinë punë, qoftë për arsye se është infektuar, qoftë për arsye se ka vendim për izolim si rezultat nga një kontakt e kështu me radhë, që është i privuar nga mundësia që fizikisht të merë pjesë në punën e kuvendit, të paktën të lejohet mundësia që në përmjet mjeteve bashkore të komunikimit elektronik të kyçet në punën e kuvendit. Që do të thotë? Si zëvendës koordinatori grupit parlamentar BDI-s, ka marë pjesë në një nga koordinimet, ku shpallos kjo ide, që prap parimi, regulli, për gjithë shumë tjetë që i kuvendit... Një ndërhyrje, kjo ide u shpallos, vetëm për faktin që u infektuan dy deputetë nga shumica parlamentare dhe pati mediate që ta shpallos në tani? Jo. Apo thjeshtë si nevoje cila duhet të shqyrtohet, po për fat të keqë, nuk e di për opozitën shqiptare, por VMRO dhe PMN-ja për shamu absolutikisht, kategorikisht në shkundër, madje duke thënë se shkelet edhe kushtetit ku ta me këta. Anglia që është djepi parlamentarizmit, po, nëse bojmë komparacione, është në regu, po ne tani po flasim për këtë pjesë. Jo, vetëm du të dalë tjetër kone edhe në përvojën do. Në flasim për këtu, se... Po, edhe për këtu vëdë flasim, që është kriju mundësia, është dhe mundësia që deputetet të kyqen online, pse këtu mos të bëhet e njëjta. Të paktën si përjashtim për këta deputetet cilë janë infektuar. Dhe asë kush nuk mund të prejudikoj, së si do të ecin rrethonat. Sot janë dy pozitës, një të pozitës, mos të lashtë zote të ketë edhe më shumë të infektuar, e më te për tjenë nga opozita, e më pak nga pozita, nuk është qëllimi këto. Pyetja kruciale është, dëshirojmë parlament funksional, apo nuk dëshirojmë parlament funksional? Unë e di se detyrë e majorancës e shumicës është që të siguroj kuorumin, që të angazhohet për funksionimin normal të kuvendit, po me gjitha të nga kjo përgjithësi nuk përjashtohet edhe opozita. Pse po e the? Se të gjithë ne jemi të zgjedhurit e popullit. Mirë, zotë Gjatemi, kuorumi nuk mund të sigurohet vetëm nga shumica, le të themi, sepse rregulloria parashikon si që është kështu, pranim fizike të gjithë deputetve pavarësisht, a është pozit apo opozit, apo nuk e parashikon, ju jeni 120 deputetet. Dhe regulloria, si pas regullit, është e dëshirushme, të pak të në përshien time, që të silet, të ndryshohet, plëtsohet me konsenzus. Dhe në që se mungon konsenzus, për shkaqet pa arsyshme, që një kategorie caktuar deputetve mos të marrin pjesë në punën e kuvendit dhe si rrëdhoi të kemi parlament jo funksional, atëherë mendoj se këto janë shkaqe të paarsyeshme edhe duhet të tregojmë ndjeshmëri, sensitivitet ndaj kësaj çështje kur mund qeveria si organ ekzekutiv operativ të funksionojë çdo ditë në seanca online të gjithë anëtarët e qeverisë. Pse mos mund të funksionoj kuvendin këtë mënyrë? Përshirë e njëtë me kuvendin. Jo, po në Angli funksionoj në shtu. Jo, që janë tejet konservator, që janë tejet të idhëtar të asaj mënyre tradicionale të organizimit punës kuvendit. Edhe ju, zoti Rashiti, e dini, se si është parlamenti në Angli. Kur atje është ndërmarë një veprim i tillë, nuk e shot
si të parë syshme mos të ndërmerret këtu. Anglia, ne jemi Republika e Maqedonisë së Veriut dhe të lutem të sqarohemi, domethënë okay. Sepse u përmend këtu qëndrimet e opozitës dhe më duket ju nuk e keni ndjell, nuk e keni ndjekur edhe qëndrimet e Aleancës për Shqiptarët sepse ne kemi dalë me qëndrimin se jemi kundër aktualisht propozimit për Jo, unë e di që e keni thënë, por thashë punuar ndoshta edhe keni ndryshuar mendim në drejtim të funksionimit kuvendit. Dhe do të flas pak se si filloi ideja, më thonë, për vot ideja në letër të fillim si propozim që kuvendin mund të punoj në distancë, e këtë që është mund të shohim nga aspekti procedural, juridik, po dhe nga aspekti politik. Në fillim ka marrë pjesë në ato takimet koordinative dhe aty nga shërbimet e kuvendit na u dha një informacion se si disa vende të bashkimit evropian planifikojnë ta zgjidhin këtë problem rreth punës dhe më të kuvendeve të tyre parlamenteve, nuk bëhet fjalë për shumë vende, për një 6 vende si të bashkimit evropian dinë që ka më shumë vende, dhe bëhet fjalë për një informacion të dalë për në ato në fillim të krizës, më thonë, pandemin për muajt mars, prill, maj, dhe ajo që bindën në sys të gjitha këta vende kishin një regulativ ligjore, sidomos edhe regulore të parlamenteve tyre, që edhe i parashihni këto mënyra të punës nga distanca fizike. Dhe kërkon një zgjidhje brenda asaj regulative nëse do të vendosin që të punojnë nga distanca fizike. Me distancë fizike ose online. Dhe tani, kur kthehemi këtu tek ne, regulativa aktuale ligjore, duke u nisur nga regulorja si akt më i ligjor, pra se ligji për kuvendet dhe kemi kushtetutën aktualisht nuk e parashih atë mundësi. Po, faktikisht për pilusin kushtetutës nuk ka ditur para sa kohë se mund. Po, dakord. Ne nuk mundemi, domethënë me një ndryshim të një regulore, në rast se diçka nuk është e paraparë në kushtetutë dhe të tejkalon kornizat kushtetuese. Në rast se në kushtetutë, si merrni për shembull ju materiale tani, si pranoni materiale për deputetit. Për të mbajtur seancën. Në pjesëmarrje në 96 të kushtetutës, ai do thotë me prezencë fizike brenda. Nga ana tjetër, evidenca për pjesëmarrje e deputetit në kuvend e vetëm në nënshkrim dhe jo në format tjera që thotë deputeti nuk është evidencë, ajo çështje teknike. E dyta, ideja ishte që fillimisht kjo çështje të vlej vetëm për ata deputet që aktualisht janë të infektuar ose nesër që do të jetë janë në izolim, kurse të tjerë të punojnë domethënë me prezencë fizike ashtu. Dhe mendojnë se kjo është tendenca që në derë të vogël të futet propozimi që kuvendi të punoj kretë në mënyrë online. Dhe tash flasim Anglia, flasim Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne do bëjmë dallim se bëhet fjalë për vende me një demokraci shumë klartë, të konsoliduar. Dhe nuk bëhet fjalë për vendin si Republika e Maqedonisë së Veriut kushtrohet një dilemë tjetër besueshmërie e këtij procesi. Tash jemi korrekt në një vend ku dhunohet vullneti politik i votuesve, ku vjen vota edhe besueshmëria se ky proces do të jetë legjitim në aspekt të funksionimit të votimit është e ulët. Sa do që tjetë sinceriteti i madhe kryetarit kuvendit, sa do që tjetë kryetë interesi i madhe edhe i, mendoj, sinceriteti i madhe dhe partive të shumicës parlamentare, besueshmëria është e ulët pikërisht për këto arsye që i përmenda unë. Dhe e dyta rreziku është që një shumicë parlamentare e brisht me 62 deputet në këtë mënyrë me një leksi duke ndet nga shpia në shiritin e shpeti të kaloj ligjet pa dhe një debat mirë fillt në kuvend, sëse debati mirë fillt zhvillohet në kuvend. Opozita në këtë rast do të ishte e pamundur që t'japi kontributin ashtu si takon me prezencë fizike, se fundja realisht edhe debatet që mund të zhvillohen nga distanca përmes sistemit online e humbin edhe interesin e deputetëve për të kryqëzuar këto debate. Vetëm ato të cilët janë të infektuar po mund të kryqëzojnë nga distanca. Po intenca është dal nga dal që të dilet aty. Dhe tjetër atë që thash në fillim, domethënë ne konstatojmë se problemi nuk është vetëm shëndetësor këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Problemi nuk është vetëm shëndetësor, por është edhe politik, pavarësisht i shkaktuar edhe nga pandemia me koronavirusin, por më shumë edhe nga paaftësia e qeverisë dhe kësaj shumicë parlamentare që të ballafaqohet me një problem kaq të madh. Një shumicë kaq e brisht parlamentare ka vështirë të funksionojë edhe në kushtet normale, jo dhe jo më tash në këto kushte pandemie ku ballafaqohet me këtë krizë. Ideja jonë është dhe propozimi jonë është që gjithë faktorët relevant
të kyqen në debatin e përgjithshëm, subjektet me rëndësi politike këtu, të kyqen në debatin e përgjithshëm për të dhënë kontributin e tyre, për të dalë nga kjo situatë e thellë, edhe shëndetësore, edhe politike, edhe ekonomike, por edhe për të marrë përgjegjësi. Po si mund të dilë, si mund të mbahet seanca plenare ose me prani fizike ose me nga ana tjetër ose fare mos funksionon. Nga ana tjetër, jo, nuk është se fare mos funksionon. Jo, janë tre opsione, domethënë ose online. Janë tre deputet, janë tre deputet të infektuar. Po kush garanton që nëse mund 117 deputet që janë prezente. Nga ana tjetër opozita, ashtu si e përmendi edhe Arbri në fillim, opozita për këto arsye asnjë nuk e ka bllokuar punën në kuvent. Ka qenë pjesëmarrëse, unë përmenda ma herët parë se të futemi këtu, po ka ndodhur sot për herë parë që në seancën, në fillim seancës kuvendit, më shumë ka pas prezencë deputetë opozitës se sa ose aty aty. Që do të thotë se opozita nuk është pengesë për funksionimin normal të kuvendit dhe as për miratimin e ligjeve nga shumica parlamentare. Dhe ky nuk mund të merret si pretekst për të kaluar nga kjo formë legjitime, ligjore, legale e funksionimit të parlamentit në një formë tjetër që hap dilema për besueshmërinë e saj. Ne flasim për kuvendin, po çka bëjmë me mjekët? A mundet mjekët punojnë nga distanca fizike, detyrimisht të punojnë? Çka ndodh me institucionet të tjera? Çka ndodh me rregullën e gjyqësisë? Po sigurisht. Dhe gjithsesi, domethënë nuk vlerësojmë se ka argumentet mjaftueshme që tash të imponohet puna e kuvendit nga distanca dhe komunsi. Ju, po, ju jeni në spital që parlamenti i Spanjës ratifikoi protokollin apo ishte i fundit? Ishte, po, dhe vendimi u mor atë parlamenti i Spanjës e ka të rregulluar këtë çështje, e ka të rregulluar këtë çështje në dispozitat aktuale ligjore. Po tani është kushtetutën, është momenti për ta, sepse kushtetuta neni 96 ta thot në mënyrë të qartë, sepse se kuvendi punon me prezencën të deputetëve, jo me pjesëmarrje. Ka dallim. Prezenca do të jesh prezente aty, pjesëmarrje mund marrësh edhe prezencë online, jetë edhe online. Prandaj këtu janë merr pjesë në ligjërat apo online. Merr pjesë në ligjëratën në fakultet. Çështja që ne, si në gjitha sfera tjera, nuk e kemi parapar këto gjëra, si nëse dëshirojmë se mund të vinë situata të tilla, sepse ti vetë kështë në ministeri jërë, si më të dhe ditë që gjithë bota, ka lëviz për para dhe në mundësin e mësimit online. Pavarësi se ndodhi pandemija, se jo. Vetëm vendi jo në gjithi pa prekativët dhe ne balafashojmë me këtë probleme që jemi. Po kush pa fare që vendi në gjithi të pa prekativët? Kemi qenë pa prekativët. Se nuk mund të arrini një... Kemi qenë të pa prekativët për të zbatuar mësimin nga distanca? Gjitha vendet me të njëjtët probleme janë përballur. Madje ka shtete të zhvilluara, zoti Rashidi, me shumë kompetencë për vatan. Ka shumë shtete të zhvilluara që janë pjesë e OECD-s, shtetet më zhvilluara ekonomike, të cilët gjysmëtorin e dytë, vitit 2020, fare nuk e kanë zhvilluar. As online, as fizikisht, ma jo se jo. O Maqedonia ka treguar shembull edhe në rajon, qoftë në aspekt të ekspeditivitetit për shkak gjendjes shpallur të jashtëzakonshme që qeverisja u mundsoi me sjell dekrete me fuqi të ligjit, sigurimin e bazës ligjore të nevojshme, qoftë edhe në implementim. A ka patur probleme? Dhe a ka probleme tash që e miratum ligjit? A u zgjidhen problemet? Jo. Nuk u zgjidhen problemet. Prapë një të sfida i kemi. Prapë nuk kemi të kyçur e të përfshirë 100% nxënësve në mësim. Ministria e Arsimit ose edhe çuditë të 80% e nxënësve janë kyçur në mësim, 20% ende jo. I cili e ka përcjell, domethënë mënyrën e funksionimit të sistemit arsimor si qytetar. Tash ju do të keni përcjell nga kabineti qeveritar dhe keni parë me sy tjetër. Por realisht numrin i nxënësve të cilët nuk kanë kushte elementare për ta përcjell mësimin online sa është. Gjithandaj është. Gjithandaj jo është maqinë, gjithandaj. Nëse ti ke 40.000 zonë, si nuk kanë edhe për arsimin, se nuk i shmangem debatit, po vetëm argumentet e juaja. Ne e përgatitëm edhe amandament, sepse sot në debate përmendet, ne e përgatitëm edhe amandament, sipas cilit parashihet që qeveria siguroj mjete për ato 40.000 zonë të siguroj IT teknologji. Po. Po për arsye të habiqme amandamenti nuk është procesuar, ju e dini se shërbimet juridike atëherë a ditë që i proponojnë amandamentet, njëri për ty rezultoj pozitiv dhe edhe këshin harruar amandamenti ta procesoj. Më janë keq. Mirë po edhe sikur ta këshin procesu, është i paralizushëm. Pse? Pse është i paralizushëm? Pse i paralizushëm, pa, që të e tregoj. Dhe më dhe rishikimi bugjetit bëhet për brenda këti viti fiskal. Ne jemi në tetor, avo? Edhe të miratohet rishikimi bugjetit, zotë Rashidi. Edhe të parashihen mjetet të tila, nuk ka kohë dërmë 25 djetor, 31 djetor,
furnizimi publik të realizohet. Çfarë po të kish filluar? Po mjetët, po çka parashihen, që të realizohet, bëhet pagesa. Po mirë, si të realizohet? Ne nuk e dini që se ka patur mjaft amendamente për fillimin e ujësillseve të mëdha, kanalizimeve, nuk e dini që viti, autostradave tash janë pa realizueshëm se ne jemi në fund të torit. Kur filloi ligjërisht në shtator 45 ditë vetëm procedura furnizimi. Kishim zgjedhje, kërkuam qeveri të re, se qeveria të knitë nuk mund të funksiononte. Ishit ministër, i dinjit vështirësit me cilit u balafaquat gjatë gjizetorit të dytë vitit kaluar. Ishte e tërë vera në disponim. Dhe shtrojt pytja, a nuk e dinjit që me një shtator do të filloj përstrim në simit dhe do të balafaquat me problemet të rejë? Jo, e kemi ditur se në këtë drejtim, se pa ko të punohet në sigurimin e kushteve elementare të nëzënëzërë. Po përgjigjem këtë pyqe, o që se më lejoni të përgjigjem të qështje të cilës në greqë, zotë Rashid. Fushata parazinore, arba sëpse ti e le ministrin, dole në fushatë, zotë Rashid. Ju lutëm përgjigjuni edhe të kalojmë të qështja e kuvendit, se se... Am lejoni vetëm përgjigje, zotë Rashid, kësho. Kërë shpal gjendje e zakonshme, kërë përbalam në arpikës pare me pandemin, pa u shpal gjendje e zakonshme, parlamenti ishte ishpërbër, nuk ishte mundësi me s'jë ligje, u shpal gjendje e zakonshme oficialisht. Jo, vetëm lejoni mënyrë kronologike. Po, vetëm mënyrë kronologike. Jo, shkurt vetëm. Ishte mundësi se ne nënshkruam iniciativë për të këtë kërë vendit. A mon gjukata kushtetuse nuk jo lejo. E gjukata kushtetuse ka dhëmë vlerësim. Parlamenti nuk e lejo gjykata kushtetuse. A di kërë prononcuat gjykata kushtetuse? A, ta zotë Rashid, s'po mlini mu përgjith. Kur një dit para saj, kryeministri Zaev, zotë Zaev, atër nuk shë kryeministri, po doli dhe tha se nuk besoj që gjykata kushtetuse do të prononcuat pozitivisht ndaj kërkesës për të këtyrë kuvendi. Dhe realisht ju keni manipuluar këtu, një eksponenti ju, se sikur ne e kemi ngrit iniciativën pra në gjykata kushtetuse, që nuk është vërtet. Nuk e di, edhe nuk du të di, po mu më intereson edhe që ka duhet unë të di, është gjykata kushtetuse, ka sjell vendim, vendimet e gjykatës kushtetuse nuk komentohen, po vetëm zbatohen, qoftë nga presidenti, kryeministri, kryeparlamentari, deputetët, ministra, kush do qoftë tjetër. U shpërbë parlamenti, në ndërko, para fillimit fushatës zgjedhore, për zgjedhjet e prillit, u përballë me pandeminë, u shpall gjendja e jashtëzakonshme, sollëm dekrete të cilët vlenin vetëm gjatë kohës sa është gjendja e jashtëzakonshme, që mos na rrezojnë në gjykatën kushtetuese, kur ti sjellë unë ligjet, zotë i Rashidit, pa parlament funksional, edhe për të gjendje e jashtëzakonshme. Mu dashke parlament funksional, pas zgjedhjeve me njerë kam thonë, a do një edhe këtë vit online? Po, duhet parlament funksional. I keni deklaratët e mija publike, nuk shijem pas as një veprimi si ministër i arsimit. Po, të qështje të cilët i ngritët. Vendimi gjykatës kushtetuese se ka qeni politizuar, dhe këte jam të thellësisht i bindur dhe në që ne mund të keni drejt, mund edhe mos të keni drejt në këtë qështje une, më të vërtet mund nuk më ndryshon asja. Gjatëherë shkan kaluar muaj dhe muaj dhe... Jo se ne ishim të interesuar të këthet kuvendit dhe të shtyën zjedat nësë mënyrë. Ja, tani kemi kuvendin, dhe tani kemi kuvendin dhe duhet të mundësohet funksionimi ti. Shumë qështje janë ngritur, i kam shenu, për shka korreksisë mos ndërhyjë në fjallë. Tha, kushtetuta, zotë Rashidi, nuk e lejon. Gjë që nuk qëndron, se kushtetuta mënyrë eksplicite nuk e ndalon edhe mënyrën e organizimit punës parlamentit online. Gjë që është 100% e sakt. Zotë Rashidi thotë, në derë të vogël dëshirohet që të futet, tentohet që të futet, që e gjithë puna e kuvendit i infektuar, i pa infektuar, në izolim, pa izolim që të bëhet nga shtëpia, të ndërry. Nuk është. A ishte propozimi i parë kjo për punë online të kuvendit dhe pasaj mundu e modifikuat vetëm praset. Koordini vetëm, am lejoni. Kur të bëhet koordiniza juridike, normat e regulurës, kur të bëhet gjithë partit politike e marim pjesë aty. Edhe intensa është me konsenzus të bëhet ndryshime dhe vlëtsime në regulurës. Edhe të vlej vetëm për këta deputetët cilët janë të infektuar dhe janë izolim. Se po thotë, zotë i Rashidi, bëhet fjallë vetëm për 3 deputet. Edhe për 1 deputet vetëm të bëhet fjallë, po privohet dikush nga e drejta për qenë parlamentar, për qenë deputet. Pse mos t'ja lejojmë ati, që është infektuar, apo që është në izolim, që s'mund dvi fizikisht, që të merë pjesë në punën e kuvendit nga shtëpia. A do t'ishte vlerë shtuar, apo do e dëmton të procesin? Unë mendoj se kështur ne apo e dëmton të procesin. 3 deputet i keni jo funksional, sot në kuvend,
tre deputet nuk marrin pjesë në punën e kuvendit. Nuk janë të sëmurë në kohën e gruzë dhe nuk një shansë. Do shumica, derdë, vogël dëshiron një punë të madhe të afus edhe të naqoj gjithë në online gjithë që nuk qëndron. Sa deputet marrin pjesë në punën e kuvendit? Sa deputet marrin pjesë realisht në punën e kuvendit? Nuk Nuk marrin 117 deputet. Zakonisht ka mungesa deputetesh. Nuk kemi ligje mirëfillta. Pajtove, po në që se tre deputet sot, e mostash zotit 30 nesër, janë jashtë parlamentit, si rezultat i infektimit, apo e izolimit, atër s'kemi debat mirëfillt. A ka kushte kuvendi për të mbajt seans me prani fizike, zotit Ademi? Me prani fizike, protokollet janë miratuar, edhe puna e kuvendit është në përputhje me protokollet. Edhe unë jam i thtarë që parlamentit punoj me pjesëmarrje fizike, të jemi qartë në këtë drejtim. Po çka ti bëjmë ati deputeti që s'mundet? Që s'kemi 70 deputet, kemi 62, a është problemi. Edhe dalim të qështja fundit. Tani opozita thotë që është problemi e korumit edhe shumicës në kusht. E dalim të kjo qështja fundit. Flitet e përflitet, në më thonë kuvend, edhe jashtë kolorëve të kuvendit, se opozita, po zoti Rashidi ta konfirmojnë, së mund tjetë gabim, unë po flasë shka flitet, se tenton kështu, që parlamentin ta bëj disfunksional, parlamenti mos të mund funksionaj, blokohen, aktet ligjore mos të silen, edhe kështu të provokojnë zgjedhjet parakoshme me dëshirën se do të mbahen njëjtët e do të ndryshoj përbërja parlamentare. A kishim mundësi ta bëjmë sot me ata? Ja, do ta pyetje shumë konkrete. Po, keni patur. A e bëm? Po, nuk e bëm. Po, ja shpekulim është. Jo, shpekulim. Jo. Po pse merresh me shpekulim? A kishim mundësi ta bëjmë seancën në kaluar? A e bëm? Nuk e bëm. Jo, po tentoj që të jemi në nivele korrekte që të dy. Kështu. Çka është e keqja që ata tre deputet, se s'ka asnjë nga rradhët e aleancës, po që i tërë grupi parlamentar, mos pash zoti infektor. Ska lidhje nga kur vinë ato deputet. Po ju nuk do t'jeni punën e kuvendit, zoti Rashidi. Nuk do t'jeni. Nuk do t'jeni, mund do t'jeni 11 të tjerë. Jo, që 12 deputet të aleancës, që mos dash zoti. Jo, nuk do ndodhe. Nuk ja uroj. Nuk do ndodhe, ishë mos muzi. Larkë saj, mirë po, qka ndodhe? Jo të aleancës, në koalicionit. 12 deputet, aleancë dhe alternativ, po e logarisim, si rezultati një koordinimi, një takimi, infektohen gjithë dhe gjithë ose të gjithë infektohen, ose të gjithë jam me vendim për izolim. A e minujmë punën? Jo, shikone, jo, po flasim për situatë hipotetike, se ku po në ndodhin, ishim të pa përgatitur, qërë të përgatitëm, na nuk po përgatitëm, e me një shembul në arsim Anglia, Franca, Italia, kur vjen puna të organizimi punës kuvendit, ne nuk kemi Angli, nuk kemi Francë, nuk kemi Itali, nuk kemi Shqipëri, nuk kemi Kosovë, nuk kemi Serbi, edhe të dëshironi që Maqedonia të jetë ishull izolum me parlament disfunksional. Unë them kështu, mund të ndohë, këtë nuk ja dëshiroj askujt, që me vendim të autoritetet e shëndetësore, i tërë grupi parlamentari ndë një partije politike, vendosët në izolim. E atëherë, ne e shtrojmë qështjen këtu, a kemi debat mirëfillt, a s'kemi debat mirëfillt, a kemi parlament funksional, a s'kemi parlament funksional. Jo shumica po i kontrabandon ligjet, pa opozitën, është jo korrekte t'i kaloj ligjet, jo nuk është korrekte. Atër dhe ashtujmë këtë qështje. Unë mendoj se ligjvënësi kjo është abeceja një studentit drejtësisë. Ligjvënësi duhet t'i parapri disa rrethanave të mundshme eventuale që mund t'na paraqiten në të ardhmen. Ne jemi në detyrën e ligjvënësit. Ne jemi parlamentarë. Në këtë pikë, zotë i Rushiti. E atakur nga qështje tje nga politika. Cila është alternativa të cilën e propozon alianca për shqiptarët? Kjo është një armik që së paku është i drejtë. Dhe nuk zjet a jemi pushtetin, a e opozit, nuk zjet a e kemi prokurorin, a e kemi gjykatësin. Po cilët do t'jenë argumentet që ose i tërë grupi parlamentari i Zolja? Nuk do ndodhë kur që i tërë grupi parlamentari i koalicionit. Cila është alternativa të cilën ju e propozoni? A grupi parlamentari i budismusit, po dhe ju e në kontinit, ju e kishit, ju e kishit dhe e keni, dhe e keni rastin infektur. A jeni të izolur ju? Ja kishit një rast, e keni të dytin, a jeni izolu, a jeni infektu. Po pse ne duhet të infektuame? Pra ne, mosu me rrështë e hipotetike se në bajnë ata. Êshtë thjesht një... Jo, jo, për situat hipotetike në të armë. Ky armik nuk zjetë pozit ose opozit. Absolutio. Edhe të luftosh këndur këti armiku, nuk do së ta kesh mikë gjykatësin, ta kesh prokurorin, dhe këj nuk i zgjedhë në të rëshiti. Asë regulorja nuk një opozit dhe opozit, por një 120 deputetët cilët duhet
të kenë ta zbatojnë të drejtën e tyre për vendimarje, të miratohen ligje dhe kuvendit të jetë funksional. Dhe prandaj po pyes, si opozit, çfarë alternative ju jepni për të funksionuar kuvendi? Por këtë në të mendoj shumica. Unë mendoj që u përgjigja dhe përsëri duhet ta them. Po ju thoni që nuk jeni dakord për kuvendi funksional, kuvendi funksionon edhe me tre raste të Të infektura, të cilët njëri pritet si tatjove të këthejet, dhe më thonë, nuk mund të themi se kuvendi nuk është funksional. Kuvendi ka edhe 117 deputet të tjerë. Në kuvend asë njerë nuk marrin pjesë më shumë se 100 deputet, 105. Dhe më ka mungese për arsye të tjera që s'kan lidhje me koronavirusin dhe me Covidin, dhe nuk themi se kuvendi nuk është funksional. Po pikërisht këtu është e dilema të besueshmërie, po proceset dhe të tendenca që shumica e brisht parlamentare që ka vetëm 62 deputet të mundet me një lehtësi të kaloj projektet dhe propozimin ligjit pa një debatë mirë fill të Po, nëse ju jeni dakord për një ligj që është në rregull, mund të tregoni të dëshmoni një sjellje gentlemani edhe nëse mungon kvorumi apo gjashtënjësi me arsye ja për shkak të prekjes nga virusi COVID-19. Cili do të ishte ai ligj? Po ja, për shembull ligji për mbrojtje shëndetësore. Po ligji për më dhash zoti që për shembull prej ku jeni të sigurt se më datë 27 nuk do të ketë ndonjë tjetër që është rregulloria ligji për kuvendin, kushtetuta nuk e rregullon ligji për rregulloria nuk është ajet, kjo kuranor sigurisht. A do e votoni, a do tregoni, a do dëshmoni një sjellje gentlemani që ta plotësoni atë gjashtë? Në rast se ligji është i pranueshëm për ne dhe në rast se në ligj pranohen sugjerimet dhe amandamentet tona për ta përmirësuar cilësin e tekstit, aty ku ne eventualisht do të kemi vërejtje, pse mos e votojmë. Dhe kjo është ajo që quhet konstruktivitet, se zakonisht pozita e përmendën shprehjen konstruktiv. Kjo ka qenë debati ndoshta të Komisionit për Financë dhe shumë bukur zoti Azirje ndëgjova diskutim e sqaroi fenomenin e konstruktivitetit. Opozita mendon, në fakt pozita mendon se opozita është konstruktive në rast se pranon gjithçka që ofron opozita dhe në rast se e voton gjithçka që ofron opozita. Konstruktiviteti është i dyanshëm. Hajde atë pranoni dhe sugjerimet dhe vërejtjet e opozitës. Pranoni dhe amandamentet e opozitës. Po në qoftë se ke konstruktiv, keni cilësore. Pastaj si do? Jo. Në qoftë se keni cilësore, po ja po një shemb shumë konkret se propozimet kanë qenë cilësore, jo tash edhe në të kaluar. Hajde kthehemi te ligji për arsimin fillor kur kemi debatuar bashkërisht, ashtu? Po. Edhe vetë ka thënë që kam qenë konstruktiv. Po, keni qenë, e vërtetë. Ama konstruktiviteti ishte i njëanshëm. Asnjë amandament nuk e pranove. Sa të që ishim amandamente të mira. Se po këthejmë të këtë debat, se pas një vot kundër është miratu këj ligji për arsimin fillor. Pas një vot kundër në kuvend. Në unë e falenderoj edhe sonte, zotin Rashidi, për konstruktivitetin e tregu. Konstruktiviteti i mundoj në amendamente i ka pasur opozita. 7 prej tyre janë pranun në seans të komisionin nga ana ime. Po, të vëmëros. Ashtë një të aleansës të atashme. Po flasim për propozimin. A ti këthej që farë amandamente cilësore kam pasu më, për ta përmirësur tekstin e ligjit, ashtë mëzaj. Bile kam propozur, ose kemi propozur, se nuk isha vetë, kisha dhe kolegen artë të toshë. Kemi propozur edhe amandament te për teknik, për ta sprovur nga dishmërin e Ministrë Arbër Ademit, që të pranës paku një amandament. Mi po këta kishin një parim dhe një qëndim partia këtë që favinë, amandament nga opozitë dhe shqiptarë. Ne kemi pranu të vëmërosës, s'po i pranojshem amandamentet e juve. Amandamentet cilësore të cilët i ipnin ingerenca më të mëdha pushtetit lokal dhe amandamentet cilësore të cilët ja merë një pjesë të pushtetit këshillave, shkollave dhe ti e di arsyen fort mirë përse e kërkoj një ata dhe ta kam sqeruar. Për të mos u ballafaqur me probleme që ballafaqur e sot në Qashkë, në Idrizov, nesër në Strukë. Dhe di fort mirë. Pra ndaj ka ato amandamente ka qenë cilësore atër dhe kam sugjeruar, ju kam këshiluar që ti pranoni se këto probleme do të... Jo të largosh. Nga vendimarja. Nuk të largosh nga vendimarja. Asë nuk mund të bajpasur. Qëfar organi juridik është këshilë shkollës, si të propozoj statutin e shkollës? Po, po kush do të propozoj? Kush do të propozoj? Mund të propozoj, po amandamente ka qenë kështu. Këshilë shkollës të propozoj, këshilë komunal të amirotoj. Sepse vë gjithë këshilë komunal... Ja, statutin e shkollë. Këshilë komunal është organ me i lartë politikë që ka dhe përgjësin dhe fenomeneve që ndodhe në arsim. Edhe ta shë aprovën, këshilë komunal statutin. Edhe vjen verifikim, edhe në ministri të asim. Këshilë shkollës miraton... Shive një ligjin që këtë propozur. Këshilë shkollës miraton statut. Nuk propozon. Jo, ka me në kene edipse. A më lejoni, vetëm e një shembu. A ndru në dy emrat e shkollës në qajrë këtë vit? Imre Elezi edhe Ismail Qemali. Gjithë ndryshimi e emrit, a implikon ndryshimi edhe në statut?
këshilli shkollës, i propozoj këshillit komunal, këshilli komunal, ministri të arsimit mua, i dha shpëlqim, u regjistru në regjistrë qendror, se pa u regjistru në regjistrë qendror, s'ke statut, edhe kështu ndryshu statuti. Kështu që këshilli shkollës është propozu, zëti Rashidin, nuk mira tonë. Se kjo nuk vlenë edhe për shkollën e Idrizaus. Realisht, po këtë një tendë po shumë shaktuale. Se nuk vlenë për shkollën e Idrizaus. Se këshilli shkollës nuk e inicion. Ja ka në kompetenca ti. Të në qështi të arsimi që sigurisht edhe duhet. Nuk inicion, ama nuk miraton. Se ju thot këshilli shkollës miraton statut. Nuk miraton statut. Këshilli shkollës propozon këshilli komunal. I e pëlqim, vjen miratim të ministri, regjistrojnë në regjistrë që ndonë. Ka qënë ky, këshili i shkollës i propozon statutin këshilit komunal i cili e miraton. Këshili komunal e miraton statutin me propozim të këshilit shkollës. Nësa zidja ligjore që jo frutu ishte se këshili shkollës miraton statutin i shkollës. Jep mendim pozitiv, a konfirmohet e ministri arsimit. Se Ministri i Arsimit në instancë fundit e shikon liqëmërim e statutit. A është në përputhje statuti e ligjin për arsimin fillor, apo nuk është? Dhe kretë kjo në emër të pavarësimit arsimit. Po dikush do dhe... Depolitizimit, ashtu? Mi po është, ato këshilla shkolla, s'ka shmërisht të politizurë dhe cilin statutet të tjë. Qo se dojnë me folë për depolitizimin e këshilla dhe shkolla. Atëherë, ju lutëm se... Vetëm një sekundë. Lexoni raportin e fundit Komisionit Evropian, që e noton pozitivisht, për herë të parë, jëmë befasu për të mirë, se gjithmonë për arsimin ndër vite, me dekada është shkruar keq, për herë të parë kemi formulime pozitive si rezultat edhe i konstruktivitetit tuaj, si përbërje kaluar parlamentare, që i miratum këto ligje, ku thot një progres konkret është bërë me miratimin ligjit për arsim fillor dhe ligjin për mësimdhënës dhe bashkëpunëtor profesional. Mu më ka gëzu këj fakt se këtë proces e ka mu dhe i qonë. Mos si këfere e mi kësaj teme të arsimit, sepse realisht a i ligjë që shite si reform shumë të madhe në fakt. Atere, të themi temës tonë, zoti Rashiti, cila është zgjidhja, si do t'ja jep një fundin kësaj qështjes, a do të nëse hapet si qështje dhe procesuat më të tje, a do t'jeni pro, do të mbështesni ndryshimet në regulore në kuvendit? Sepse, kjo pandemi... Ne kemi qëndrim, ne kemi qëndrim që regulloria aktuale mundëson funksionim me prezencë fizike të deputetëve dhe nuk ka kur farë pengese që parlamentit të funksionoj me prezencë fizike. Ju e përmendet para praktisht e zotin Ademi... A duhet të ketë ndryshime, sepse edhe në procesin Jean Monnet u parashikuan disa ndryshime. Po ja që dhe pandemia imponon. A është një proces që ka filluar dhe nuk është përfunduar që është të ndryshimeve të regulores dhe shkaku i zgjedhën beti atë i kumbetin, nuk ishin para para atër ndryshime që do të parashikonin një nevojt tilë për qështin e pandemis. Ja që tani po parashikën nevojat ndryshme për... Dhe ata që doja të thejmë unë kupjutet për kushtet në kuvend. Unë dhe se deputetit janë më të mbrojtër në kuvend, sësa jashtë kuvendit. Dhe nuk ka aty apsirë në rast të respektojnë protokollet, po respektojnë, sepse e dizot i ademi për cilën e ju përmes mediumove, seansat plenare mbajnë në një distancë optimale fizike mes deputetet. Deputetit janë me maska, deputetet levizit në për koridoret kuvendit me maska. Në fillim kërin edhe dezinfektojnë, edhe umatet temperatura, nuk ka gjasa që pandemia në këtore thana, mështem nuk ka gjasa, shansët janë minimale që të infektojnë në kuvend. Por, situata imponon edhe raste kur një deputet është izoluar për shkak se ka një deputet mund të të izoluar për shkak gripit, mund të të izoluar për arsye tjera shëndetësore dhe ato rregullore që përmend zoti Ademi në disa vendet të bashkimit Europian të miratuar nga parlamentet tyre nuk kanë pas të bëjnë me koronavirusin, por raste të tjera në lindje, në sëmundje ndryshme, ata kanë para parë disa metodat tjera të punës online, mirë po, nuk do të thotë se i zbatojnë edhe tash me rastin e pandemisë. Dhe nuk kam dëgjuar përreq që përmendi rastin e Britanisë madhe, se parlamentet tjera përmendi. Pse të mos mbështetet një alternativ shtes në regulore? Pse të mos mbështetet një alternativ shtes në regulore? Alternativ në momente... Ja, në kushtet në rrethanat i jashtëzakonshme. Po nuk janë rrethanat i jashtëzakonshme për derisa funksionon kuvendi. Më tregoni që nuk funksionon kuvendi, atër të bindemi që... Më parashikojmë, a thamë parashim si kemi parashiku, të parashikojmë, të paraprim sfidave eventuale që mund të në paraqitën të armë.
se përgjenja e zakonshme, edhe rrethonat e zakonshme kushtetuta në dy norma flet, në dy nene, 125 nene, 126. Edhe nuk i referohet vetëm kësaj gjendje në cilën jemi tash. Thot, vis major, apo force majore, fuqia madhore, si rezultati fuqis madhore, shpallë gjendje e zakonshme, edhe si rezultati e epidemis. To dy që është epidemi, këtu të në është situata e epidemis. Edhe shpallë e gjendje e zakonshme është e lidhur me punën e parlamentit. Thot, vetëm në të rrethona, kur nuk mund të mblidhet parlamentit, atëherë vendimin për ekzistimin e gjendjes së zakonshme e sjell kryetari i shtetit e që duhet ta konfirmojë parlamenti në rastin e parë kur mund të mblidhet. Dhe ju jeni mbledhur dhe nuk i keni konfirmuar. Po, nuk i kemi konfirmuar. Kryetari që parë nuk përgjigj. Po të kishë 70 deputet. A do i jepni këto propozime tash? Realisht flasim problemi që ndron te shumica e brish parlamentare dhe thirreni në këtë. Unë me vokacion jam jurist, apo. Në çështë shkelet e drejta e një individi, të rrjedhimisht një deputeti, nuk është problemi i individit, por është problemi shoqërisë, gjithë shoqërisë. E aq më tepër kur ai individ në këtë rast është kryer funksion publik i zgjedhur nga një numër i caktuar qytetarësh dhe privohet nga e drejta e tij kushtetuese që të ushtrojë funksionin e vet për minimalisht 2 javë. Se unë kam ndejt në izolim 7-10. Po çka thuhet 21 ditë. Po çka thuhet minimalisht. A dikush ka që është 5 javë, 6 javë, çka që del pozitivisht të rrjedh. Çka thuhet për ata deputetë që kontinuitet marrin mandatin e qytetarëve për të përfaqësuar dhe rrinë në shtëpi nga televizioni e ndjekën. A përgjigjet para qytetarëve. Unë kam fjalën për ata deputetë të cilët dëshirojnë të japin kontribut. Ku vendi nuk ka është drejt. Nuk e ka problemin e kuorumit. Deputeti ka të drejtë ta ushtrojë funksionin e vet. Ligjvënës parlamentar. Dhe ne dhe ju këtë do të bëjmë ta tek kanoni. Po e privoj. Ose siç është rasti për mocionin e votbesimit qeverisë në Kosovë, kur tentohej që njëri nga deputetët të futet në izolim, në mënyrë që mos të votojë mocionin për shkarkimin e qeverisë. Kjo është shkelje. Kjo është kur një individi dhe rrjedhimisht një deputeti tentohet të mohohet e drejta e tij kushtetuese për ta ushtruar drejtën e vet dhe pa i bërë dëm askujt, se është parim ligjor drejtësi. Çdo kush ka të drejtë ta ushtrojë të drejtën e vet derisa nuk i shkakton dëm tjetrit. Edhe në këtë rast, ai nuk po vjen në parlament na dëmtoj neve, po prej në shtëpis mundet kyqet në punën e parlament. Unë po flasë për funksionalitet të kuvendit. Se situata aktuale nuk na pengon të vazhdojmë ne edhe kështu. Po unë me rakon dhe shqetsimin. Jo, nuk, as neve, as juve. Se mos funksionimi i parlamentit nuk është çështje vetëm e mazhorancës. Është e gjithë deputetve, gjithë jemi punësuar aty. Në ka zgjedhë populli, ti përfaqësojmë interesit e tyre. E aq më tepër në situatë të pandemisë, ku ne mund të rregojmë neglizhencë, mund të rregojmë jo seriozisht, mund të rregojmë. Pikërisht për atë që ka zgjedhë populli, edhe ne marrim pjesë në seancat të kuvendit. Po, deri tash në rregull. Po të ishte ashtu, si paragjykove merët, ne sot nuk do të këshim marrë pjesë dhe seansa asë që do të fillon të dhe asë. Jemë korekt, unë që është në fillim tash, të kështë të dashë opozita, bile, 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 edhe për ligje me 80 tash, kishin edhe për ligje sistemore, për cilat duhet 80 vota, ka kvorum të mjaftushim që të nuk e keni bërë dheri sot, mirë po, kjo nuk duhet na pengoj, që të parashikojmë situatat mundshme hipotetike si shumë shtetet të tjera të cilet e kanë gjetë mekanizmin alternativ. Së mund mblidhet fizikisht parlamenti, ekziston online. Edhe me shirit shkurtuar. Pra e kanë zgjidhur këto pa pasur pandemi fare, e kanë zgjidhur punën online. Nuk mund të sjellin zoti Rashiti ligjet. Pra, ka procedurë, ka lexim të parë, ka lexim të dytë, në komisione, pastaj në seancë plenare. Nuk e di pse përstrit një të gjëra që unë dha shpjegimin tem për dyshime, dilemat, për besueshmërinë dhe për njëra tjetër. Në një vend ku vjedhet vullneti politik, vjedhet vota në zgjedhje, nuk ka besueshmëri se ky proces është i besueshëm. Ato e di si thonë, kush hum ka të drejtë të jetërohet, të ankohet,
Edhe këtë rast, kush e keni humbë, po, ju e keni humbë zgjedhjet edhe tash kush e ka thënë? Kush e ka thënë që keni humbë zgjedhjet? Këto, po ju e keni humbë. Kush e ka humbë? Komisionerët e juaj. E kanë verifikuar me nën shkrim rezultatet. Ku kemi pas ne komisioner? Pse tash bësh? Flasin, flasin kështu. Ku kemi pas ne komisioner? Po vëzhgues keni pas. Keni s'keni dhënë asnjë varëfi. Ashtu, pse? Domethënë në çdo vend votim ka pasur alianca dhe alternativa për fajësuesit e vet. Veçanërisht në vend votimet me ku ka shqiptar votues. Vetëm lejoni, zoti Rashid, am lejoni. Po më bjerë shkurt sfil, që ta serëve dhe unë. Në asë një vend votim, ama në asë një vend votim, nuk ka dhënë përfajtësu si aliancës, si alternativës, vërejtje, për ndryshim rezultati, për vjedhje votash. Natën e parë, dollën thanë në fitum. Pas 12 natës, e panë sa është rezultati, thanë, me gjitha të ne jemi të knaqëm për rezultatit. Ra sistemi pas 2019. Jemi të knaqër, shikoni, se kjo... Ra sistemi pas 2019. Jemi të knaqër, se këto jemi, aqë sa kemi marë, jemi falenderu se janë votat pastra. Të nesërmen, qështje teknike që ashtë, se gjitha votat janë kuti, proces verbalit janë fizikisht, vetëm se ato proces verbalit s'kan mund të dalin në server, në formë elektronike, pa problem teknik, kur kush nuk e kontestoj atë problem teknik, për t'ju shmangur përgjithësisht që mos t'ja bëjë dorëheqje. A janë duke... votat në kuti? Po, janë në kuti. Shumë bukur. Po, gjykata... Keni një ofertë, merre një kuti në zaj, asta qelim e të shofim. Po, nuk është kjo çështje vullneti. Çështje vullneti. Çështje vullneti. Çështje vullneti. KSZ shumë mirë thonë. E para ta shërbe. Ata që kanë humbur partitë politike në teren, edhe që kanë humbur në kuti, mos të vinë këtu te ne ta kërkojnë. Që të bëndë ndë një engineering eventual. Plus edhe në gjykati humbën që të rastet, edhe të shtohet pyqja, a kanë të drejt, a kanë të drejt, të cilë gjykata, të cilë gjykata, të cilë gjykata, kush është atje gjykatës në gjykatën administrative, një ishë ministri i ojë. Po s'ka ishë ministrë, realisht, ne në këto zjedhe nuk kemi balafaqurë për me pëdi, ne kemi balafaqurë me shtetin, me institucionet e shtetit, ta sërëm që është e një vëzhgusi se shpeshe e manipulonit, ta sërëm vëzhgusi nuk e ka peshën e njëtë juridike si e ka antari i komisionit, nuk e ka peshën e njëtë, edhe dyta kryetari i komisionit, informacionet që kemi në shumë vende nuk i kanë lejuar të japin vërejtje. E treta, vëzhguesi nuk e ka mundësi... Sikur ti me thonë mos voto kështu se voto ashtu. Parlamenta, në gjion ti dikon. Atër, po t'ishte njëtë vëzhguesi me antarin e komisioni, pse për t'luftë që ne mos kemi antarë komisioni? Po se keni përfajtës opozitën atërë, se keni qenë partia me mënë, dy deputet i ke pasë. Ku ka pasë, ku shkruen që... Po e besë i ka pasë pesë. Ku shkruen... Shka dashta, dashta të favor që e obërë. Ligi thotë që është të. Ku shkruen që Po tash nuk kemi as justifikim. As të drejt. Atër kishit justifikim, po s'kishit të drejt. Tash s'kini as justifikim, as të drejt. Pse doli kryetari Komisionit Qytetëror Zgjedhor dhe pasi u formalizua... A qëndron, nuk qëndron, edhe dini edhe vetë. Kryetari Komisionit Qytetëror Zgjedhor doli dhe tha, pas konfirmimit të koalicionit mes... alternativës, mes besës dhe lesët dhe mës, tha antari Komisioni Shtetëror Zgjedhor takon opozitës tjetër shqiptare. Një po bot bashkë aty, sepse... Atëre, ju lutam, me të vërtet, kjo është komplet një çështje tjetër për ta diskutuar sigurisht, jam dakord, por me që e shoh unë, ndasit, polarizimet... Mes subjekteve politike... Nuk është ndasia e madhe, se në parlament po demonstrojnë një shka qëta. Po në parlament të demonstrojmë një shka tjetër. Sa kjo reflektohet edhe në punën e kuvendit, sepse... Në parlament, në kuvend, opozita, deri sot ka qenë korrekte. Se po të donin, javën e kaluar, këtë javë, ta obstruksiononin, ta minonin, ta blokonin, ta pengonin, ta kufizonin punën e parlamentit, kishin mundër të bëjnë. A e kanë bë, nuk e kanë bë. Po, ne jemi deputetë të zgjedhur për të bërë punën në kuvend, kemi zgjedhur për të shërbyrë shumë si parlamentare, me gjithë të... A keni mund të avë një rolin e... rol destruktiv? Keni mund të avë, ose keni bërë, keni zgjedhur anën konstruktive, edhe sot... Në argumentet se do të fiksojnë, se do të ketë shumë si për punën kuvend, janë të parësishme. Disa minuta dheri në fund, me që në procedur tani në komision është ligji për bugjetin, a do e mbështes një këto dhe të gjitha ligje që janë me urgjendë, për shemu ka
ka fundi i vitit parashikohet edhe ribalanci i buxhetit? Shqyrë, opozita e sprovon pozitën dhe pushtetin edhe në forma ndryshme me pjesëmarrje aktive në debat, po edhe me propozime konkrete. Sot pata rastin që të propozoj dy amandamente. Shumë misës parlamentare dhe përfaqësuesit ministrisë zëvendës ministrit, dhe habia ime që ndodhim në këtë rast ishte se një amandament i ngjashëm nga deputet i shumicës parlamentare dhe i pushtetit, konkretisht zoti Arbër Ademi, për zgjidhjen e një çështje të ujit pishëm në Likov, u pranua, kurse një amandament i më ngjashëm për zgjidhjen e problemit me ujit të pishëm të një fshati të Studenicanit, i cili nuk ka as rrjetë ujësjellësi, as rezervuar, as burime të konfirmuara, nuk u pranua. Dhe kjo logjik e refuzimit të amandamenteve të opozitës vazhdon. A është projekti në rrjedhje SIPR, në realizim e SIPR atje? Ku i keni propozuar? Tregoja vullnetin. Po projekti i siguri ka, sepse bëhet fjalë për komun, një fshat i cili po ju pyet se ju jeni propozues. A është në rrjedhje SIPR? Një fshat i cili nuk ka ujë të pishëm, qeveria s'paku duhet të tregojë vullnet se miraton amandamentin. Ne ndajmë pullat për të realizuar. Dhe më pas është çështje e kushtetit lokal që do të praktikojmë. Kritikat apo mos punën e problemi keni përvojë dhënë këtë. Pastaj nuk është të thënë që amandamentet pranohen me 200 euro. Me një denar pranohen e tregojnë vullnet se të ndazitin atë problem. Kritikat e opozitës keni të drejtë legjitime për të kritikuar, për të akuzuar, por jo dhe për të pamundësuar funksionimin e kuvendit, apo në këtë rast po pyes, a do të mbështesni një buxhet që parashikon një pakot 4 të masave ekonomike që mos mbesin qytetarët pa asnjë gjë. Për shkak të disa kërkesave të juaja, për shkak që nuk i pranojnë për shkak të disa amendamenteve. Ne blokojmë edhe në komision edhe gjithandaj debatin për sillen e buxhetit. Ashtu. Thash dy amandamente, njëra për ujësjellës, edhe për një rrugë shumë të rëndësishme që lidhet rrugën me qafthanën që vitet tëra është problematike dhe nuk pranohet asnjëherë, nuk mund të pranohet tre vite rreth si amandament. Dhe tash është vetëm dy amandamentet e para, kemi edhe disa amandamente të tjera që do ta sprovojnë nga dëshpërinë e shumicës parlamentare dhe të propozuesit të buxhetit në këtë rast ministrisë arsimit, a do të pranojë amandamentet e opozitës ose jo. Mirpo si ka nis puna, domethënë nga dëshmëria e shumicës parlamentare dhe e propozuesit të buxhetit është shumë ose nuk ekziston fare për të pranuar amandamentet tona. Dhe tash kërkojnë korreksi, kërkojnë konstruktivitet nga opozita, ndërsa propozimet e opozitës nuk i marrin parasysh. Ka korreksi dhe ka amandamente të opozitës që janë pranuar. Janë pranuar opozita, po flasim majorancë opozitën shqiptare. 30 rresht, asnjë amandament në komisionin për financa nga opozita shqiptare nuk është pranuar. Ama të vëmëros po. Ati pajtoja. Mos e keni pranuar. Po cilësore, se bëhet fjallë për fëmijit pa prindër. Të njëjta gjëra janë. Fëmijit pa prindër të morën asistencë. Të njëjta amandamente, amandamentet tona nuk dallojnë për nga natyra nga amandamentet. Të ndohen nga buxheti për 1000 fëmijë pa prindër. Fare pa prindër. Dhe sigurisht se do të duhet mbështetet një amandament i tillë. Madje unë pata edhe paraqitje, mora fjalë se do duhet gjithë ta mbështesim para se të votoj, për arsye se vetëm kjo kategori e qytetarëve, nxënësit në shkolla fillore përfshirë me dekret ligje, në shkolla dhe mesme përfshirë me dekret ligje, studentët përfshirë me dekret ligje, me subvencionim që kanë marrë do një asistencë financiare, familjet të rrezikuara sociale gjithashtu të përfshirë me dekret ligje kanë qenë përfitues gjitha masave, vetëm fëmijët pa prindër 1000 prej tyre, 1000 sosh nuk kanë qenë përfshirë, edhe tash me një amandament i tillë është pranuar. Po atë sigurisht do ta vëzoj vëmëroja, nuk do të kenë nevojë se të ja keni pranuar amandamentin. Jo, jo, ne jam bërë shumë amandament, nuk e di sa do e kanë me 100. Po gjithsesi, domethënë debati është akoma i hapur për buxhetin. Ne kemi akoma amandamente për mbrojtur, varësisht prej asaj se si do të sillet debati. A jeni të hapur edhe për ndryshimet në rregullore? E dyta, dhe e dyta është një çështje që duhet qëndrim politik brenda koalicionit lidhur me atë se a mbështetet propozim rebalansi buxhetit apo jo. Çështja që dhe a jeni të hapur për të diskutuar edhe për ndryshimet në rregullore? Tash mendoj që nuk ka nevojë. Po a jeni të hapur, a ka apo nuk ka nevojë? Mund ta diskutoni atje. Qendrimi jonë është që çështjet të tilla, si për formën e funksionimit të kuvendit, si për zgjidhjen e gjitha çështjeve të hapura si rezultati i krizës shkaktuar nga pandemia, duhet zgjidhen në nivele më të larta në biseda drejt për drejta me faktorë relevant politik.
dhe unë më ndesë isha i qartë, dhe gjithë faktorët, jo vetëm që të diskutojë dhe të japim propozimet e veta, por e të marim përgjegjësi të caktuara për, për të taj kaluar situatën. Ky kuvend aktualisht nuk ka kapacitete vetë vendosë për çështje të tilla që të ndryshoj rregullore për një përdorim, sepse i duhet sot shumicës parlamentare, aq më tepër që edhe ashtu thash po funksionon pa kurfar pengesa deri tash. Nuk e di pse duhet kjo temë të insistohet edhe më tej. Unë uroj që mos vim në gjendje të tilla, që të jemi detyruar pastaj, që të bëjmë ndryshim të rregullores. Se këto ndryshime nuk bëhen prej qefi, nuk bëhen prej dëshirave individuale apo grupore të dikujt, kryetarit parlamentit, një grupi apo tjetër grupi parlamentar, po intenca e ndryshimeve të këtilla në rregullore që të siguroj edhe punë nga distanca, është si rrjedhoj që çdo deputet ta ushtroj të drejtën e vet kushtetuese, përfaqësoj qytetarët që e kanë zgjedhur, qoftë edhe në rrethona kur është infektuar apo me vendim është në izolim. Kaq. Po në qoftë se nuk ka vullnet, nuk bëhen ndryshimet e këtilla, atë na mbetet të diçka tjetër. Që mos dim ndeshat që lidhur me këtë. Përsëri qëndroj në qëndrimin që thash më herët, sepse puna me distancë fizike e deputetit është në kundërshtim me kushtetutë. Dhe tash çdo ndryshim i rregullores në kundërshtim me dispozitat kushtetuese mund të sjellë në situatë që vendime që sjell kuvendi dhe ligje që sjellin të ankimohen nga gjithë secili qytetar në gjykatën kushtetuese. Dhe çka ke bërë kur do të bien ligjet? Paktën ato ekspertë juridik të cilat i kemi konsultuar thonë se nuk është në kundërshtim me kushtetutën, atëherë për prezencë, apo për prezencë kushtetutës. Po kthe prezencë fizike dhe prezencë online me mjete bashkëpunëse. Prani fizike dhe pjesëmarrje. Prani dhe pjesëmarrje. Po kthehem te çështja që përmendi ekspertë, vetëm Zyrias nuk kemi kohë, kaq mbaroj. A kush ngriti procedurën pranë gjykatës kushtetuese për të rikthyer kuvendin. Ekspert kushtetues, njëri nga anëtarët e gjykatës kushtetuese dhe gjykata kushtetuese në sugjerime politike erëzoi poshtë. Pra nuk, çfarë ekspertët flasin, domethënë që ekspertët do të qendrimi juaj ka qenë që të ktheheni, të punoj kuvendin. Qendrimi jon ka qenë që kuvendi ka mundësi ligjore dhe kushtetuese të kthehet dhe të shpallë gjendjet e jashtëzakonshme, pikërisht vetë sjellë ligjet që ju sollë me dekret në fuqi ligjore. Po. Unë ju falenderoj, kaq kishim kohë sonte për këtë debat. Dëshiroj që të paktën të keni qëndrimet, të harmonizoni të paktën qëndrimet, sidomos kur bëhet fjalë për të mirën e qytetarit, për ligjet të cilët janë për të mirën e qytetarit, për mbrojtjen shëndetësore qoftë edhe për ndihmë ekonomike të subjekteve të ndryshme të cilët pësojnë nga kjo pandemi. Dhe sigurisht ju dëshiroj edhe shëndet, edhe mos të prekeni, zotë Ademi e ka kaluar, po kjo nuk do thotë se... Si jemi e imunë. Ashtu. Të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Bashkë shihemi sërish të martën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbajtje. Faleminderit.